Policia Lezhës është e angazhuar maksimalisht për garantimin e rendit dhe sigurisë publike gjatë periudhës së sezonit veror. Nga Drejtoria Vendore e Policisë Lezhë dhe komisariateve të policisë në varësi të saj, janë shtuar shërbimet e policisë së rendit, forcat Shqiponja, shërbimet e qarkullimit rrugor, grupe të FNSH-s në Shkodër dhe shërbimet të policisë kriminale e shërbimet të tjera të specializuara në mbështetje të shërbimeve të stacioneve të policisë shëngjinetale, me qëllim garantimin e rendit dhe të sigurisë, menaxhimin e trafikut rrugor dhe mbajtjen nën kontroll të kriminalitetit për të siguruar pushuesve një sezon turistik sa më të sigurt dhe të mbar. Me punonjësit e policisë të angazhuar gjatë sezonit veror 2022, u bë instruktazhi nga drejtori i Drejtorisë Vendore të Policisë Lezhë, drejtuesi Parve Bi Bushati, i shoqëruar edhe nga zëvendës drejtori për hetimin e krimeve, drejtues Alfred Nomani, zëvendës drejtori për sigurinë dhe rendin publik, drejtues Alfred Elezi, si dhe shefi i komisariatit të Policisë Lezhë, komisar Artur Hebaj. Drejtori Bushati përcolli porositë e tij për të gjithë punonjësit e policisë të angazhuar, kundër të tjera theksoi angazhimin dhe gatishmërinë e shërbimeve të policisë ndaj qytetarëve 24/7, komunikimin me etikë qytetare dhe kërkesë llogarie bazuar në ligj për shkelësit, reagim sa më të shpejtë e profesional ndaj çdo kërkese për ndihmë nga pushuesit, si dhe ndaj çdo rasti palishmërie, bashkëpunim dhe mbështetje të bizneseve që operojnë në të gjithë territorin e DVP Lezhë, kujdes specifik të tregohet në trajtimin, orientimin dhe dhënien e ndihmës ndaj shtetasve të huaj pushues në territorin tonë, duke ju mundësuar atyre komunikimin në gjuhën e tyre që kuptojnë dhe shpjegimin e ligjit shqiptar që ata duhet të zbatojnë për sa kohë qëndrojnë në Republikën e Shqipërisë, si dhe pushojnë tek ne. Bashkëpunimi me strukturat e policisë kufitare dhe policisë bashkiake të jetë eficient dhe i pandërprerë, në lidhje me lokalet që zhvillojnë aktivitet me muzikë në ambiente të hapura, të respektojnë oraret bazuar në aktin normativ. Bashkëpunimi sa më i ngushtë me të gjithë aktorët dhe faktorët që marrin e kanë detyrime për sezonin turistik. Risi në këtë sezon është edhe monitorimi me makinën inteligjente dhe shërbimet pa uniform civile në fushën e qarkullimit rrugor për të monitoruar shkeljet e rregullave të qarkullimit rrugor, të cilat janë burim për aksidente, duke uruar për të gjithë pushuesit mirëseardhjen si dhe pushime sa më të mbara. Policia Lezhës fton që të telefonojnë në numrin 112 për çdo problem, duke ju siguruar shërbimin e policisë në kohë të shpejtë dhe me profesionalizëm.